që të mbrohemi prej gjynaheve, kemi shumë me folë. Por do t'i përmenëm tri apo katër rregulla të arta, të cilat ne mundsojnë neve të mbrohemi prej gjynaheve. Është me ditë se gjynahet të gjitha që janë, qofshin të vogla, qofshin të mëdha, janë të këqija dhe nuk sjellin diçka tjetër vetëm se të këqija. Të kesh turp, të kesh marre, para se të bëjsh gjynahin. Prej kujt me pas turp, me pas marre? Prej Allah xhelleshanuhu. Rregulli i tretë i artë është që na largon neve nga gjynahet bindja edhe besimi pa lohatshëm se të gjitha begatit që i kemi ne zhduken, jeken një nga një, pe gjynahet.